pushoni një çast nga aktivitetet e shumta dhe dëgjoni një koment për jetën nga doktor Harold Sala. 10 mënyra se si të organizohesh në mënyrë efektive. Pastaj u tha atyre: "Kini kujdes dhe ruhuni nga kopracia, sepse jeta e njeriu nuk qëndron në mbushëllinë e gjërave që zotron. A ndihesh sikur je i shpërndarë në shumë drejtime, duke u përpjekur që të jesh një grua, një nën, një drejtuese automjeti, duke u përpjekur që të mbash një punë, të bësh pazarin, të pastrosh shtëpinë dhe të gatuash, e midis pelenave dhe enëve që duhet të lash, të duhet edhe të gjesh kohë për veten tënde? Kam një lajm për ty. Ndërkohë që mund thuash, po, kjo jam unë. Apo nëse je burr, duke u përpjekur që të bësh të gjitha gjërat për të gjithë njerëzit, nuk do të mundesh të bësh të gjitha gjërat njëkohësisht. Pavarësisht nëse je beqar apo i martuar, të duhet vendosësh. 10 mënyrat që vijojnë të ndihmojnë për të organizuar aktivitetet e tua. Pastaj më vonë, shko tek faqja jonë e internetit, printoj dhe vendosi ato tek pasqyra ose tek frigoriferi. Bëje më të thjeshtë. Prano realitetin që nuk mund të bësh gjithçka. Nuk mund të jesh aty për të gjithë njerëzit apo të kesh çdo gjë. Autori Karl Honor, në librin e tij, duke përlëvduar nga dalsinë, ka thënë: "Realizo një kombinim mbi disa saj që do të bëj të lumtur, që nuk do të pushoj nga puna e që do të bëj që të krijosh kujtime të shtrenjta. Jeta bëhet më e komplikuar vit pas viti. Ajo gjithmonë më shumë po merr një ritëm më të shpejtë. Janë shumë gjëra për të bërë, nuk kam mjaftueshëm hapësirë dhe para. E Zoti e di, nuk kam mjaftueshëm kohë. Ndaj thjeshto sa më shumë të jetë e mundur jetën tënde. Jeto besimin tënd." Lexo tek Mateu kapitulli 5 deri në 7. Mbaj mend se gjithçka ka të bëjë me Zotin dhe jo me ty. Jezusi tha se ne duhet kërkojmë më së pari mbretërinë e tij, ti besojmë atij për të gjitha këto gjëra. Nëse beson se Zoti është në kontroll, atëherë vepro sipas besimit tënd. Shqetësimi nuk është një pjesë e atyre që në të vërtet po besojnë Zotin. Vendos prioritete. Nuk mund të bësh të gjithë të lumtur, kështu që vendos se cila marrëdhënie është kryesore për ty. Pyeti fëmijët e tu, si mendojnë ata? Çfarë është më e rëndësishme në jetën e tyre? Mund habitesh. Filloje ditën me Zotin. Lexo dhe praktiko fjalën. Merr një fletore dhe shëno për çfarë je lutur, për shtypjet e tua dhe detyrat e tua më të rëndësishme të ditës. Largo të gjitha gjërat e tepërta. Kjo përfshin agjendën tënde, garazhin, mendimet e tua, dollapin tënd. Kur je në dyshim nëse të duhet apo jo diçka, më mirë hidhe. Mund t'ia japësh gjëra të tilla organizatave humanitare apo strehave lokale. Ndonjëherë të duhet që të pastrosh shtëpinë nga gjërat që të lodhin. Të bësh një shëtitje të gjatë jashtë ambienteve të brendshme të ndihmon. Të fikësh telefonin dhe të dëgjosh ndjesitë tua gjithashtu të ndihmon. Mos u shqetëso që të merresh me meditimin, por mëso të lutesh dhe t'ia kërkosh Zotit që të ndihmojë të kuptosh se çfarë qëllimi ka jeta jote. Largo gjithçka që nuk është e rëndësishme. Hidh poshtë të gjithë qetësuesit e dhimbjeve të lehta. Është shumë më mirë që të bëni ushtrime, të kaloni kohë reflektimi e të ushqeheni me një dietë të balancuar. Mos u jepni pas produkteve të fabrikuara, pas yndyrnave, edhe pse mund të jenë ushqime që shijojnë shumë, e as pas ëmbëlsirave. Në vend që të duash më shumë gjëra, vendos që të jesh i lumtur me më pak. Ti mund të jesh aq i lumtur sa vendos të jesh. Të biesh në kurthin e idesë sa më shumë aq më mirë është shumë problematike, pasi do të kuptosh se asnjëherë nuk e përgjetur kënaqësi. Vëre se sa pak nevojitet në të vërtetë që të të bëjnë të lumtur. Më shumë gjëra nuk të bëjnë të ndihesh më mirë, dhe sendet nuk të mbushin kurrë hapësirën boshe që ke në zemër. Merr kontrollin mbi agjendën tënde. Ose do ta planifikosh ti ditën tënde, ose të tjerët do ta bëjnë këtë për ty. Mëso të thuash, do të më pëlqente të thosha po, por nuk mundem. Përgjigja është, më pyet sërish një herë tjetër. Ose thjesht, thua jo. Largo fokusin nga vetja jote. Rubi dhe Marku bën këtë për Krishtlindje. Në vend që t'i blini njëri tjetrit dhurata, ata mbushën një kamion plot me produkte dhe u shpërndan ato atyre që kishin më shumë nevojë. Fike televizorin, lexo libra dhe dëgjo muzikë. Të lexosh mund të duket sikur është diçka që i përket së kaluarës, por është ende freskuese dhe të pasuron. Dhuro. Nëse ke diçka në shtëpi që nuk e ke përdorur për një vit të tërë, atëherë largoje nga andej. Bëje këtë ndërkohë që je duke jetuar, në mënyrë që të dish se ku po shkojnë këto gjëra. Bëhu i vetëdijshëm se Zoti të bekon kur ti jep atij. Sapo dëgjuat doktor Harold Sala në këtë koment për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovizhtat.net.
Do dëshironim shumë të na shkruanit në info@radiovista.net.